Përshëndetje të gjithëve. Jam e nderuar sot të përfaqësoj gratë dhe vajzat dursake, të cilat me fisnikërinë dhe qytetarinë e tyre kanë ditur të japin vlera shoqërisë shqiptare. Ne, Lëvizja e gruas për integrim, jemi sot gjysma e familjes sonë të madhe me emrin Lëvizja socialiste për integrim. Dhe kjo jo vetëm për shkak të punës dhe angazhimit tonë të madh, por edhe për shkak të mbështetjes së parezervuar që na ka dhënë miku ynë Zoti Ilir Meta. Gjatë rrugëtimit tonë disa vjeçar, Forumi të gruas për integrim i janë bashkuar qindra e mira gra, të cilat kanë gjetur mbështetjen në programin e Lëvizjes Socialiste për integrim. Forca jonë politike do të përfaqësohet në parlamentin e ardhshëm nga zonja të nderuara, si Monika Kryemadhi, Klajda Gjosha, Nora Malaj dhe shumë i kesha të tjera, të cilat janë forca, vitaliteti dhe energjia e Lëvizjes sonë. Lëvizja Socialiste për integrim ka një program të veçantë për gratë, program ky që mbart në dinamikën e ti, lirit dhe të drejtat temelore të grave, zhvillimin e tyre ekonomik, social dhe kulturor, si elemente bazë dhe të domozdoshëm të demokracisë një shteti. Sloganin është të eci më shpejt, por ne sot vrapojmë drejt fitore së pa diskutueshme të Lëvizja Socialiste për integrim në zjedhjet e 23 qërshorit. Unë them me bindje se në 23 qershor, Durrësi do të votoj vetëm Lëvizjen Socialiste për Integrim. Fitore!